Dita ndërkombëtare e Rinisë organizohet çdo 12 gusht. Ajo është caktuar nga Kombet e Bashkuara në vitin 1999. Është menduar si një mundësi për qeveritë dhe të tjerët për të tërhequr vëmendjet për çështjet rinore në mbar botën. Në Durrës Të Rinë, në kuadër të kësaj dite, kanë organizuar një mbrëmje të mbushur me aktivitete. Sot organizuam për vitin e dytë radhazi, ditën e Rinisë, që u zhvillua me të rinë nga qyteti i Durrësit. Është një ditë që i përket të rinëve dhe aktiviteteve të tyre. Mungesa një qendre rinore e një biblioteke dinjitoze e konvikteve për studentët dhe jo vetëm janë tregues të mungesës së vëmendjes të institucioneve qendrore dhe vendore kundrejt të rinjve që përfaqësojnë të ardhmen. Paruar se zgjedhja e parë rreth 80% prej tyre referuar anketimeve është të largohen përgjithmonë nga Shqipëria si pasojë papunësisë, meritokracisë dhe faktorëve të tjerë që i kushtozojnë përditshmërinë.